Përshëndetje të gjithëve, jemi rikthyer në hapësirën e të ftuarit të ditës. Ju sot përmes edicioneve tona informative jeni njohur me një denoncim që ka bërë një biznesmen i njohur në vendin ton në lidhje me pengimin e punës që i është bërë atij nga një bankë e nivelit të dytë. Po flas për biznesmenin Gjergj Luca, me cilin unë do të flas tani në studio, se kam këtu jo vetëm për këtë denoncim, por edhe për të gjitha zhvillimet politike dhe jo vetëm në vendin ton, se i mësuar gjithmonë ti analizojmë me analistët, por ta bëjmë edhe me biznesmenët këtë diskutim. Përshëndetje, zoti Luca, mirë se erdhët në studion e lajmeve. Përshëndetje, Ola, faleminderit për ftesën. Vetëm unë do doja të bëja i korrigjim të vogël, sepse atë fjallën analistë kam i qikë të rëndë edhe nuk jam su kur një edhe në time që të flasë më atë gju. Por do mundohem që t'jem sa më konqizë mendimet e mija dhe mendimet që do dalin për meje ose një analizë e këtyre problemeve çështje që shtrove, unë do mundohem t'i shof në përmjet asajt vërtete që tek ne për dit kryon puna. Dhe unë në gjitha daljet publike të fundit kam insistu tek puna dhe tek e vërteta, dhe fjalët e mija mendoj që, dhe opinionet e mija mendoj që nisin prandej. Dhe unë prandaj thash që zakonisht të tilla biseda ne i bëjmë me analistët, por sot do ta bëjmë me një njerëz si ju, një biznesmen që në fund të ditës i ndjen në kurrizin e vet, apo jo, të gjitha pasojat e një X problematike që ndodh edhe në politikën e vendit, pse jo. Dua ta nis bisedën me ju me denoncimin që ju keni bërë, zoti Luca, në lidhje me diçka që ka ndodhur me një bank të nivelit të dytë, Raiffeisen Bank. Ju ka penguar punën, çfarë ka ndodhur konkretisht? Unë bëraj denoncim në një moment nervozizmi për gjithat penges që më bëraj ajo bankë, dhe unë nuk kam dëshirë që ti këthem fjalëve të mija edhe ti këthem asa analize që unë bëra për para publikut, sepse më rezulton që shumë ndjekur edhe me komente edhe në gjitha rjetet sociale. Më thonë të rejten nuk du t'i këthem asë analizave, të analizëve që kanë bërë për përqendrimin tim. Por duke parë një disnivel shumë të madhë midis njerëzve që bëjnë analiza, që janë që gjithë me bordoro dhe shkojnë firmosin në për interesat e tyre për quar ujnë në për ato kanale që ata paguen më mirë, dhe duke i krasuar me mundin ton të prodhusave që ne gjithë jetën kemi kriju bordoro për të ndryshu ekonomin e njerëzve, për të ndryshu ekonomin e këti vëndi, kam qeshur edhe mu ka duke qik naive që të përbale me ta dhe t'i kthej përgjigje, sepse nuk ndjejmë dhe nuk kemi të formuar njësoj. E kemi zgjidhur jetën ndryshe. Okay. Ajo që unë dua të theksoj, veç atyre që thash, mu më shqetson gjithmonë kjo sjellje në dy drejtime. Drejtimi i parë, masi e denonsova, është qëndrimi që po mban Banka Shqiptare. Fjala guvernator është një fjalë shumë e madhe. Guvernator është një njeri me të drejta të fuqishme mbi lobin që ai kontrollon, dhe Banka e Shqipërisë ka një guvernator. Dhe problemi u bë kaq publik sa unë nuk shoh në një reagim nga Banka e Shqipërisë si net na dali për zot, dhe unë vazhdoj edhe sot e kësaj dite që lekët e mia mos vinë tek mua. Problemi ka qenë shumë banal, dhe mua më shkriu përshtypja që këto banka që sillen në këtë mënyrë nuk kanë një ndryshim me fajdexhit. Fajdexhiu jep lekë njerëzve kur kanë hall, dhe ata firmosin një letër që lën peng diçka. Dhe në momentin që ata nuk janë korrekt me fajden, ajo letër që kanë firmosur te noteri, ekzekutohet dhe ata mund dalin nga shtëpia ose nga një diçka tjetër që kanë lënë peng. Banga është një nocion shumë herë më gjerë, është një nocion shumë herë më fisnik. Bangat kanë zhvilluar njerëzimin, bangat pa banga nuk je zoti do të punosh, dhe pa banga nuk je zoti do të shpërfaqesh ëndrat e tuja. Dhe ky është një problem, si duket dhe bangat drejtohen nga njerëzit dhe ligjet i harojnë, si në Shqipëri.
sepse unë nuk kam se si ta kuptoj që një kasiere, administratorit tim, në fillim i jep kursin, me jen që një diferencë në atë shumë ishte rreth 500 euro, pastaj kur i thotë është kjo shumë, thotë prit flas me një drejtor, dhe drejtori i jep një diferencë me 180 euro, dhe ata ishin online me mu dhe më thonin që në kanë dhënë këtë kurs. Dhe mbrapa, kur unë i thashë, jo, mi transferonin thesar jen, dhe unë do të merë me bankën time që punoj. Ata më dhanë një diferencë për 18 eurove, mu duke shumë banale dhe mu duke më të rëndomë se fajtë gjitë. Dhe filloja qesha me miqtë e mi dhe i thosha, ore, zotë një, thosha, njerëzit në fabrikë time, unë i kam me normë, dhe kush gru është me shkathët, është me shpejt, e përfton procesin më mirë, paguhet më mirë. Mos valqë është norma e këtyre bankave të pandershme, që unë nuk mund të gjykoj që janë gjitha, sepse banka që unë punoj, është një bank që më ka kriju një hapësirë shumë të madhe në treg, dhe më vjen mbrapa problemeve të mija, më vjen mbrapa ëndrave të mija. Dhe mbase kjo bank, Raiffeisen Bank, pse jo, Raiffeisen Bank, mos njerëzit e vetë i gjykon si punëtorët e mi që i pastrojnë Karkalesin, që njerëzit që janë kasë ose drejtorat e vetë duhet përballen me klientin që t'ia fusin sa më shumë që të bëjnë karrierë në bankë, t'i çojnë rrogat. Mund të jetë edhe ky fenomen, unë nuk e di. Por tash unë nuk e kam më me bankën sa e kam me guvernatorin. Ju prisni një reagim nga Banka e Shqipërisë për këtë dënim? Jo, unë pres një reagim nga guvernatori, nga Banka e Shqipërisë, dhe më është thënë dje që lekët e mia kanë ikur për t'u konfirmuar në Austri. A janë të nershme apo janë të panershme? Unë e di që Shqipëria shumë e vogël, firma ime më falë që flasë shumë Rozafa, njerëzit e mi bëjmë, jemi firma e tretë eksportuese në Shqipëri, që kemi përpara nesh, kemi Bankers Petroleum dhe kemi Kurumin që merë hekur nga gjithë bota këto bedurinat e hekuri dhe i shkrinë Elbasan. Dhe këto dy firma janë para Rozafës në eksport. Nuk është asë një firmë tjetër. Dhe banka kaq pak informacion ka, që ne jemi firma më e madhe eksportuese. Banka pse nuk pyt doganat? Pse nuk pyet tatimet? Pse nuk pyet guvernatorin e Bankës Shqipërisë? Po duhet pyesi Austrin për lekët e mia, dhe unë kam dalë ditën e premte dhe sot është e martë. Në të njëjtën kohë që detyrimet e mia shtohen, që unë nuk jam korrekt me klientët që duhet i pagoj, etjera, etjera. Dhe kur bëj ballafaqimin me një bankë tjetër, çfarë ndodh? Kam vënë një projekt në një bank tjetër. Një projekt shumë të madh për Shqipërinë, shumë të madh për ekonominë e Shqipërisë. Dhe drejtori i bankës tjetër, se banka ka dy, kjo me sa kujtoj, Intesa San Paolo ka një italian dhe një shqiptar. Shqiptari ulet me mua përballë, merr letrat në dorë, merr programin tim se çfarë unë duhet bëj dhe niset në drejtim të 2-3 shteteve për të më gjetë mua asiguracion, që unë të shtoj biznesin tim për të garantu lekët në bankë. Dhe më merë non-stop dhe më bën non-stop video conference call me firmat të ndryshme për të ndihmu këtë projekt. Pra kjo është një disnivel shumë i madhë, kupton? Dhe tjetra që unë du të sjaroj me njerëzit, e kam të prodhusës si që jam unë, që jam prodhus. Shive që farë ndodhë me bankat? Bankat janë shumë komode. I kanë rrogat e mira, janë ngrofët, janë gjitha, nuk kanë asilloj stresi se i kanë marrë gjithë garancit nga kolateralet që janë aty. Por ama ne i kemi që një projekt. Ky projekt që ne i qojmë bankës, i qojmë gjitha bankave, tregon që ata e kanë aprovu dhe më bërë partnerët tonë. Dhe kjo është e turpshme. Me gjithë të fitime kolosale, që bankat sa më shumë kriz ka, bankat më shumë fitime kanë. Dhe sa më shumë kriz ka, ne që punojmë kemi probleme dhe punojësit tonë kanë probleme. Dhe këto banka, pse nuk mbajnë një grup juristësh që t'i ndjekin këto kontrata që kanë me prodhusët dhe të shkojnë t'i thynë dyrët administratës shtetit shqiptar, pse nuk e bëjnë këtë punë? Atëherë, që vlerë kanë këto projekte dhe këto ëndra që ne javim për para dhe këta i aprovojnë? Pra kjo punë është nul. E kuptaj. Kjo është gjithë... E kuptoj. Edhe mos nga cmosi e kam thonë gjonat, më vjetë e zora, kuptoj,
Jo, s'po ju ngasmoj më për këtë çështje, sepse ju edhe përmes denoncimit që keni bërë dhe ka qenë pjesë e kronikave në edicionet tona informative, po edhe kësaj që e that qartë, e përforcua denoncimin tuaj. Dua të flas me ju pak për zhvillimet politike në vend. Dhe dua tani zoti Luca nga zgjedhjet e fundit të pjesëshmet vendore që u zhvilluan në 6 bashki, 5 nga cilat u fituan nga Partia Socialiste dhe një nga Shtëpia e Lirisë, pra kandidati Bart Spahia, siç njihet i zotit Berisha. E prisnit këtë rezultat? Bart Spahia është djali i babës mirë. Edhe Bart Spahia, unë mendoj që ka një raport shumë ndryshe me Shkodrën. Dhe Bart Spahia, baba vet, ditë natë i ka shërby Shkodrës, baba vet ka qenë internim, baba vet i ka shërby Dugazinit, baba vet ka qenë njëri me idealist, me konceptet mëdhaja, ka qenë një antikomunist i shfrenum. Nuk ka lidhje Bart Spahia me Partinë Demokratike. Bart Spahia ka lidhje me të djathën reale të Shqipërisë. Dhe ata që e kanë zgjedhur Bart Spahin, ka qenë shumë të mençur, sepse unë gjykoj që Bart Spahia ato vota i ka të familjes vetë, të asaj që i përfaqëson si farefis, si familje në djathën shqiptare. Edhe unë po t'isha votues i Shkodrës, unë do t'ja epsha Bart Spahis. Por, e djatha shqiptare, në konceptin tim, është trashëgimtarja më e denjë Partisë Punës. Sepse unë personalisht, që s'kam dalë kur të bëj publike qëndrimet e mia në atë kohë, që kam qenë një rebel me gjithë familjen time, sigurisht kam mësuar nga prindrit e mi për që janë rebel, janë hapë dhe dosjet e mia në televizion, më kam morë Feziu disa herë, i çuditur me historinë time, dhe i thash, Fezi, pse çuditesh? Unë atë gojë kam pas atëherë, atë gojë kam tani. Ne kemi vrapu mas Partisë Demokratike, sepse ishte partia që i theu komunizmin, ishin ëndra tona, nuk ishte partia, ishim ne që e thymë. Ju vjen keq që Partia Demokratike ndodhet në këtë gjendje sot? Partia Demokratike, më falë, Ola, që të sqaroj mendimin tim. Ne jemi turë gjithë mas Partisë Demokratike. Dhe tek Partia Demokratike u larguan qitë gjithë që ishin njerës që mezi pristin atë ditë. Dhe te Partia Demokratike mbeti gjithë lumi i Partisë Punës. Dhe tek Partia Demokratike mbetën gjithë kryetarët e bashkimeve profesionale, servilat, sekretarët e partive, dhe tek Partia Demokratike mbetën dhe disa njerës zhgënjym për i far kohë, që mbrapa nuk mendoj që janë edhe ata akoma tek Partia Demokratike. Dhe jo më vjen keq, unë kam thënë një emision, Ola, në qofë se Partia Demokratike nuk parnon Gjergj Lucën si rebelin më të madh demokrat në partinë e vetë, dhe jo vetëm Gjergj Lucën, po të gjithë prodhuesat shqiptarë, të gjithë prodhuesat shqiptarë janë të djathë. Dhe shumica e prodhuesave shqiptarë, dhe këta nuk janë majtas, sepse e majta po përfaqëson kapitalizmin, po përfaqëson individin. Këta dalin dhe thonë oligark, bëjnë namin, këtë duhet këthejnë kundra nesh këta. Se ne kemi dalë në 90-ën dhe kemi thënë që ne nuk du mod nga drejtoj kolektivi, se nga ka arë këtu, se shkatroj individin e fort, dhe ne du që individi fort të shpërfaqet, dhe individi fort të tërheqi lokomotivën, të tërheqi vagonët nga mrapa. Atere, kush i tërheqi këta vagon të ekonomisë? Cili i tërheqi? Cili i tërheqi? I tërheqim ne. Pse Shqipëria ka ndryshu? Sepse jemi ne, prodhuesit. Atere, si këta flasin gjithë ditën për demagogji, për t'i mush menjen lumpenit, që këta janë më të mirë dhe duhet bëjnë luftë kundër nesh. Po të dalin, shkojnë të Partia Komuniste, kam ndryshu me ligjë, t'i shtrojnë një gërmë, bëjnë Partinë Komuniste. Pra mu më vjen keqë për çka ka ndodhur me Partinë Demokratike. Më vjen mirë që është ndarë Partia Demokratike, po më vjen keq për këtë problem që kanë sot. Kupton? Që një pjesa, po pjesa më e shëndetshme e Partisë Demokratike, mësoj humbje nga njerëzit që ishin mësuar të rinin
30 me privilegje, që sa herë vinte njëra pal, bëshin drejtora, bëshin shefa, vinin komandonin, na binin kres, ne, ola. Humbje ndër vite, keni fjallin, apo humbje në këto zgjedhje? Jo, mërë, humbje në vite është faji i këti koncepti që une kam thënë. Por edhe në këtë ndasit madhe që bëri për mu nuk është përbalt pjesa demokrate e Shqipërisë me pjesën falso demokrate e Shqipërisë. Për mu pjesa agresive që përfaqësohet nga një lop në Partinë Demokratike është agresive sepse i kanë djerë lezetin Partisë Demokratike. Ndërsa pjesa tjetër për mu që humbi, e kupton, është pjesa që mase ka ideale dhe ka mendime dhe ka dëshira shumë më të pastra dhe do të shkëputet nga kjo mënyrë autokratike e drejtimit Partisë Demokratike dhe do të hapi Partinë Demokratike. Dhe për mua këto zgjedhje nuk kanë qenë asnjë lloj treguesi, më vjen keq që janë përçarë të dyja palët, por për mua duhet fitoj ajo palë që është e moderuar, që është për Shqipërinë, që është pro-europiane edhe që është mbi të gjitha, ola, pro-amerikane. Ne kuptoj. Megjithatë, ish drejtuesi i qarkut tuaj, zoti Taulan Balla, i vendosur në një tjetër qark, arriti të fitonte sërish në këto zgjedhje. Filozofia e Taulantit deri diku ka qenë filozofia e partisë që përfaqëson. Por Taulanti thashi do t'i referohem vetes time. Unë Taulantin e kam njoft në Elbasan. Dhe kur e kam njoft Taulantin, unë e kam njoft një ushtar, një kalkarocet, Partisë Socialiste, me ato dy të kalit këtu, që nuk shifte as majtas, as djathas, po vetëm drejt. Dhe takimet e para kanë qenë që unë i thash do t'hap fabrikën e parë për 45 ditë të provoj temperament në zonës. U që ditë më tha mu, shka mund si, vej basë për këtë punë, i thash, basë nuk vej, për 25 ditë do të hapë. E hapa, nderoj me erdi kryeministri venit, edhe ftova klientët e mi, se kisha shumë vite që s'punoja, që mu më hapën të gjitha dritaret prapë në gjithë Europën. Dhe shpërfaqa një projekt se qarë do të bëja, dhe thash, i prënda 4 vjetëve do bëj këtë, një plan 4 vjeqarë. A i kur dollëm, më fudi kraun, tha mu, Lucian, vërteta, këto që i the, po i thasht ti e udhejsis politik i kësaj zone. Bile fjeve që esh me këtë prallën e udhejsis politik, sigur me qenë ne gjithë dy njoja këta udhejsa politik. Udhejsis politik është a i njeri që munohet me zgjidhë problemet e njerëz me problemet e biznesit, a kupton? Edhe i thasht ti e udhejsis politik, i thasht ti ke për ta provu këtë punë. Pasaj fillohet direkt fabrikën e dytë, edhe Taulantin vide mu me copa letra shkëm gjep. E më thosht e lusë, po, pasaj ke 20 vetë të kuj katu këtu, minimo. E shifshe e thosht, pa tjetër vlasit di moj vetën, duhem punëtori, thosht. Më vide komptohet vetë, vide këto 5 vetë, edhe këshu, duke pa transformimin, u qudiste edhe thosht, ore nga të vjen kjo forcë ty, po nuk më vjen mu, i thosht. Kjo forcë është forca që ne në kalon të lirë të punojmë. Edhe forca është që tizi u dhejës politikë, si vjem e qesh me këtë fjalë, mu nuk më vjem e më kryu problem të dera. Dhe gradualisht arriti puna që a i ven esplodoj edhe a i filloj që nga i kali partijës, filloj t'i hape horizonti, dhe filloj të kupton të që e priti herë se nuk janë këta njërës që shfrydzojnë, po janë këta njërës që kryojnë. Janë këta njërës që shtojnë ekonomin për para, janë këta njërës që duhen respektu, dhe Taulanti krijoj kontrabedalin, me sa di unë, me shumë biznese, jo vetëm me mu. Ju vjen keq atër, që nuk e keni më drejtu e së qarku? Pa tjetër që vjen keq, si së më vjen keq, por më vjen mirë që ka shkur në fjerë, sepse fjeri humbi një më pak, dhe mendoj që fitoria e Partisë Socialiste është vlerë e kryeministrit shqiptar, frymës së tij, është vlerë e Partisë Socialiste dhe vlerë e udhëzve politik, si puna e Taulant Ballës. Dhe Taulanti personalisht, se s'du më borë me këtë punë, ka mbritur, unë e kam parë të transformuar, dhe atë fitore që e ka Taulanti,
e ka prej biznesit Elbasanit, le të thonë qërë do loj pralash, por i ka lujt kontrabedalin të gjithë pushtetit lokal, Bovaki dhe pushtetit qindror, u s'kom pas nevoj, por të tjeret, Kavajti ka thy zyrat, i ka ngel në dorë gjithë burokratve, gjithë panerëshve, gjithë hajnave të administratës për biznesin Elbasanit. Ky është Orlando Balla. E kuptoj. Zoti Lusa, duhet të flasim pak për Open Balkan, sepse ka opinione që kritikojnë shumë Open Balkan edhe pozicionimin e Shqipërisë në të. Kërkohet madje dalje e Shqipërisë prej Open Balkan për shkak të qëndrimit që ka mbajtur Serbia ndaj luftës në Ukrainë. Çfarë mendimi keni ju për Open Balkan? Jo, un kam mendim që njerëzit midis demagogjisë edhe ekonomisë, njerëzit kanë sjell ekonominë. Sepse për demagogji kemi pas, ne kemi pas 20 sa vjet, 50 vjet kemi pas burg. Ne kemi jetu në burg. Edhe kemi pas i copë flamur aty për demagogji, që u valvista i flamuri. Po të gjithë kemi qenë në burg dhe të gjithë hanim 4 herë njavë, 5 herë njavë, që kur i them fëmijëve të mi, ne hanim 4 herë njavë grosh. Edhe ditën e diel merrshim në një krah pule dhe un krahun e pules e kam pas deri kur kam qenë 10 vjeç, 12 vjeç, se masën filluan fëmijët e tjerë më të vegjël familjen tonë, edhe s'm takote mua as krahu pules, kupton? Dhe Kosova përball nesh nuk e ka pas flamurin. Pra nuk e ka pas në thojza demagogjinë. Po Kosova ka pas ekonominë. Kosova ka qenë një vend i hapur brenda Jugosllavisë. Në Kosovë njerëzit kanë shkuar dhe janë specializuar dhe janë shkolluar mes Zagrebit. Janë shkolluar mes Beogradit, janë shkolluar mes Ljubljanës dhe kanë lëvizur në të gjithë Europën pa vizë. Pra, Kosova donte flamurin dhe sot ka probleme me ekonominë, ndërsa ne kemi qenë burg, kishim probleme me ekonominë, me demagogjinë dhe kishim flamurin. Tashi Kosova, unë menoj që e ka fituar luftën e flamurit dhe flamuri i Kosovës valvitet. Dhe njerëzit nuk dënohen më për flamur, nuk dënohen më për vllazni, kupton? Po njerëzit duan të shohin ekonominë. Dhe ekonomia kush është? Ekonomia është heqja e barierave. Ekonomia është që ai zotnia atje që prodhon domate, që prodhon bujqësi, unë që prodhoj peshk, ne të hypim makinës dhe të lëvizim në të gjithë, të lëvizim në të gjithë Ballkanin dhe të shesim në të gjithë markatat. Kush ngërçi bujqësisë sot? Kush ngërçi bujqësisë? Ngërçi bujqësisë sot është e tregu. Këta gërthasin të tjerët që shifni bujqësinë, bëhen nomi, po derdhet prodhimi, po mirë, po derdhet prodhimi. Po si shitet prodhimi? Në qoftë se ti nuk hap kufit, si shitet? A jemi ne më të fortë, a jemi më të mëdhej duke pas kufit e hapur? Tash ju mund të flas pafund me këtë, po nuk di ai kemi kohën e mjaftueshme. Jo, nuk e kemi kohën e mjaftueshme. Dhe tjetra që unë du të them, që është më e rëndë se kjo. Si mendojnë këta njerëz se i korrigjojnë plagët e hapura për luftës? Si mendojnë se i korrigjojnë? I mendojnë se i korrigjojnë duke i lënë njerëzit dhe shtetet në prologoret e veta? Apo mendojnë që i korrigjojnë duke hap kufit, duke punu njerëzit me njëri tjetrin. Duke, po, nuk mund bëhet ndryshe dhe për mua personalisht. Këta njerëz që kanë marrë iniciativën e Ballkanit hapur, janë politikanët pa diskutim më të mirët e 100 vjetëve të funit që kanë menuar për këtë Ballkan, që demagogjia e ktheu në fuqi baroti. Dhe gjithë njerëzit, ekonomia i pajton, ekonomia i bashkon, ekonomia sjell dashuri, ekonomia mbyll plagët. Dhe duhet çohet i gjithë ky vend pesh, e Kosova pesh, e Maqedonia e Veriut pesh, e Malizi pesh, për me haq kufit dhe për me shëru këto plagë nëpërmjet ekonomisë.